Immer noch mal. Prandaj on jaka mal krisa na tej szpizy, kada gdzie wydać śpiją. Sonia siedzę w inwalidę. Nie ma. Nie, on ma, ale wie, dobrze, że to nie wiecie. Sieni. Quanto família? Tem três. Três. Para duas pessoas. Na família do Lula? Dona minha família é a Lidzinas. Família é para Borgatran. Tu que me sussa, eu podia me sussa em Mestil. Já devia levar para chegar uma mapa de guerra. Ela está bem, está mal, ela está. Parece. Tem nem melhor um bicho. Isha doktor? Ty doktor. Sus, bardzo dobra doktor. Skam problem. Isha wone dhe mas tisa ti dhe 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 një operim të rënd. Cila është me, ne thimi gurm tam, sa se përdojnë ju. Plus që dhe djali është sigjuru nga mjekët për një operim në shtyllën kurrizore. Shtyllën kurrizore. Shtyllën kurrizore. E ka të hartë, ata dhe letra të. Kuj keke? Po, se di ke komu të një. Ok. Atëherë dhe njëherë, këtu ndodhim në familjen e Aligjinës, ku është bashkë me bashkëshorten edhe një djalë. Të dy janë invalid, ku zonja pas disa ditësh do të kryejë një operim të rëndë së bashku me djalin në shtyllën kurrizore. Trajtohen me medikamente mjekësore, ju po shikoni aty që ato sirtarët aty janë të mbushur plot me medikamente mjekësore. Është dëmtuar nga tërmeti dhe edhe kjo banese, kurse dhe banese që ne ishim pak më përpara, është pa banesë e pa banushme. E pa banushme. Po për shkak sepse të kushteve atmosferike dhe shëndetit që këta janë të ligësh me shëndetit, on nuk pranojnë panojnë në çadrat që ka ofruar bashkia apo qeveria shqiptare. Pra këtu ndodhemi me miqtë nga Malisheva, nga fshati Caralluk, ku të rritë fshati Caralluk, këshilli i nori fshatit atje, është grumbulluar dhe ka sjell ndihma për familjet të cilat janë të prekura nga dy tërmetet, i 21 shtatorit edhe 26 nëntorit 2019. Allahu ju shpërblet dhe dhënë mirësi inshallah. Gjithashtu. Në dronit promit, kena marrë të gjarë dhe tash nane. Në arë të te i natëm. Në të i morë. Këtëm. Këtë statu i bajt. Jo, jo, se... Vecëm së zëtë të zëtë. Shko meri mropa, thosht. O, mësa, mësë meni këtë këtu. Gjash meni këtu ime. Zemë të. 4 gjash. Tu mësë meni mojme. Vecë mropa meri, mropa. Nga ti kamra shuna. Vi kamra shuna. Këto, o mësa, që ka, e ka shambë dhe, lena të në fund të atë. Merdi vetëm ku ti jetë më ushqimi me herë, që ti kontrolojmë që qa pollojmë, se kemi të rëjku, të bëhet të rëtari me gjojë. Po lehu. Ti jepet volumë të lepra. Po për dyve. Ti u dorëzumë. A
E ka marrë kryetari, më nisa kryetari. Ka me 2 vetë, se më shë mollë. Ka me 2 vetë, jo me. Ne më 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 të që. Më në ropë. E sa ka vinë dyshe, mësa, mësa? Dyshe ka me, dyshe. A të bavë të kaj, po. Po që, atë me dërgu një rrugës e jo? Një tri lej. Dhe tri, tri ca, ha. A po këtë gjojme? Një proj, një tri paket e të milion. Tri pako, tri. Po hëm presë, po presë në meri e gjoj. Se po presë në këtë për nërë. O boja, takujmë sësë. Pa. E kja tjerë. Jo, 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 jo. Hajde, pa imana. Po, imana, pa skapit. Amin. Në kanë arë ndima të tja dhe i kemi të të bëjmë gati për njerëzit, po anë që kemi pas shumë bërë të tajtë. Që të janë të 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 Nëse bon të të rrështë i fru kur duhet, në të një. O qoj, në qimë bashkë të tjera? Po qimë bashkë. Bravo, angazhim maksimali stafi. Bravo stafi. Gjoja shifja protokollit. E sekretarja një. Kështë që është profesus e zyrtare. Profesus e zyrtare, kryetari. Kryetari. Që duhet për një kodë dhe vetë? Jo, e ta unë kryetari dhe. Informacionit, për në informacionit. Kështë që është që e mobilizum gjithë. Një dhe për mërë, në një dhe të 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 Ja të vindu të quna, kemi dhe ata quna, që quna konë të rinojt e makina dhe? Po. Oke. Jo, më bordanje dhe ju, bordanje dhe ju. Ullë dhe ti, dhe sa? Ullë dhe ti, pësë sullë. Ullë dhe, s'ka përdo, ullë. Hajde. Hajde. Në të vizit. Kjen? Ullë, më në karizin e kryetari. Mirë atëhere, dhe fjallë shkurt, mirë së ardhje. Mirë së u kemi zhjetën, dhe prëshimë. Mirë dhe të fjallë. Dhe të gojë lutën kuqin, dhe mi? Po. Atëhere, këtu jemi në njësin administrative krab, apo ishë komuna krab. Pas me ndarin e rejtë administrative, emërtimet e komunave u emërtu në njësi administrative. Kjo është pjesë e bashkisë madhe Tiran, unë ju urojë mirë së ardhjen, me mësafirëve nga fshati Caralluk, komuna Malishvejt,
Republika e Kosovës. Dua t'ju falenderoj shumë edhe në emër të kryetarit për këtë ndihmë dhe kontribut që ju dhatë bashkë me tritë e fshatit, me këshillin rinor të fshatit, për njerëzit të cilët janë prekur nga tërmeti i fundit i datës 26 nëntor 2019. Këtu ndodhemi në Krap, ka një popullsi rreth 5000 banor, e ndarë në 4 fshatra, Mushjeta, Skuter dhe vetë Krapa, qytet. Edhe njëherë, numri banesave të dëmtuara nga tërmeti sipas statistikave zyrtare deri në ditët që po flasim tash, pasi nuk kanë mbaruar akoma verifikimet në tërmet të grupet, vijnë verifikimet, është rreth 65-67 banesa, por kë numër parashikohet në rritje. Banesa apo shtëpi? Shtëpi, shtëpi. A shtëpi, banesa. Shtëpi private, por shtëpi private. Plus edhe një pallat i cili jo më larg se dje nga inxhinierat e gjeofizikës, u shpalli pa banushëm dhe vendos shiriti, ku në atë palat kemi 15 familje të vendosura. Mi 15 familje të vendosura në atë palat. Këtu jemi me Joy Deden, është shefe e protokollit dhe sekretare. Kemi edhe përgjegjësinë e marrëdhënieve me publikun të njësisë, Edesa Çumanit. Pra, zyrtarisht ju themi mirë se na keni ardhur dhe faleminderit shumë për kontributin që dhatë. Ju para pak minuta shtakut edhe personalisht kryetarin e njësisë, me cilin, i cili ju falenderoj dhe ju bashkërëndun punën bashkë, dhe ju garantojm në emër të administratorit, pra të kryetarit, ju garantojm që këto ndihma që ju keni dhënë dhe duke ju falenderuar, do të shkojm atje ku njeti juaj është për t'i dërguar. Pasi për shkak të errësirës sonte, ne nuk mundëm së bashku me ekipin e ardhur, të vizitonin të gjitha familjet për shkak të kohës së ngushtë, pasi ju e patë edhe me së të juaj që për çdo lloj ndihme tash është vënë një rregull nga ana e shtetit shqiptar, duhet të kalojë ndërmjet institucioneve zyrtare, të cilat unë falenderoj shumë, edhe rezervat e shtetit, Bashkinë e Madhe e Tiranë, të cilat nuk hezituan asnjë minutë për të na kryer apo pengesa apo po kështu falenderoj dhe Agjencinë Kombëtare të Ushqimit, e cila bëri verifikimin për afatet e skadencave, pasi mbas të ligjit ju e patë inspektorët ishin në teren. Pra kështu që ka një angazhim të madh të shtetit. Edhe një... Unë e quhem Jakub Karsniqi, vinë nga fshoti Cerallu, komune Molisheves. Ne kemi sjell disa ndihma, por ju është të mdo, për të thëmë modeste kështu. Kur më dërguat ju mesazhin e juaj për familjet e dëmtuara, unë me njëherë mora një aksion dhe e paraqita te Komisioni i Fshatit Cerallok, ku gjeta mirë kuptim, e përkrahen dhe fillon aksionin dhe i të pun disa ndihma jo vetëm nga Cerallokëa, por edhe nga disa fshatra tjera. Në ujo mirë njës, rinisë Fshatit Cerallok, për mbledhën e këtyre ndihmave të dedikuara për fshatin Krap, apo si quhet Komuna Krap. Komuna Krap.